Teknologi e ka mirë, qërë. Një shushri kultur artistike që vjenë për te i kufive tonë, vjenë rapsha nga drume hot masi e madhe. Ky ensemble, apo kjo shushri kultur artistike, ka një tradit të mirë tashmë, është organizatore edhe festivali që mbahet në Tuz të Malit të Zi. Ka një performance të shkëlqyrë në skemë, ka një tradit të mirë, një përgatitje të mirë që bëjnë antarët të saj, veshë e atyre shumë karakteristike. Kjo shoqëri për sonte ka këtë program, këngën Nën Folet, këndojnë Luan Gjonaj, Leon Junçaj dhe Nikol Junçaj. Një orkestrale du t'a ekzekutoj grupin, një kërsim malsor që valzojnë Leon Junçaj dhe Maria Junçaj, pasaj du t'jetë një melodin, një vame bletës e quajnë, Loja Huso dhe luaj Noa Gjonaj dhe Simon Lajqaj dhe Valle e Gocës dhe ta luaj Leon Junçaj dhe Maria Junçaj të ndjekim bashkë. Ta kam e lane, vërë janë i moqita.
Thank you.
Uso! Opekuję!